Ka pasë u konë Ibrahim Rugov, po nona të së qëtë. Në Ibrahim Rugov nuk ka leju më vjedh për Albinin, kush fol keq, Zoti e marroft. E, unë atë familje e njoh me temel. Babën e Fjollcës e njoh për Albin Kurtin, për familje ti s'di qka o të ko. Për Albinin, kush fol keq, Zoti e marroft. Pse po thu? A? Pse po thu? Pse po thom, pse po të kallzoj. Albin Kurti ka fjalë, ka punë, po nuk po lejojnë hajnat, kriminalat, anti-shqiptar, janë të munue me zhduk, pse s'vjedh, pse s'rren, pse se vjedh shtetin, pse qasi, se ata janë mësue me vjedh shtetin, 300 ndërtesa, ka 20 kat, hajde u qaj ju në Izmir, ishe që ta hajnat që janë burg edhe pa burg, hala ka plot, që i kanë vjedh tokat shqiptare, e i kanë vjedh fondin e shqiptarëve, vend që me dhonë një euro për shtet, a i ka marrë 50 milion, 60 milion, 1 miliard. Ata janë konkret që kanë vjedh shtetin, e kanë dëmtue. Shko këqyri sa ndërtesa është në sëm detit në Izmir. Shko këqyri në Shqipni sa janë. Shko këqyri në Itali sa janë. Shko këqyri në Gjermani sa janë. E, a ka pas në erë në qeveri më të mirë se që A? A ka pas në qeveri më të mirë se që Ka pasë u konë Ibrahim Rugov, po nona të së qëtë. Në Ibrahim Rugov nuk ka leju më vjedh u ndërtue që kjo Kosovë me shumë gjona, me rrugë, me sene, edhe një Nazmi Mustaf që u konë kryetar komune. Edhe ai e ka ndërtue, kam me shpirt aty. Këta tjertë veç kanë kqyrë me zhdu Kosovën, të lidhën me Serbi, bashkëpunim me Serbi, me vjedh, me rrejt, me zhduk, me qëto. Po, kum pas qef, po që ata që jënë konë real, që është kjo qika që po bëna kryetare, kjo është me shpirt e tija, Vjosa Osmani. Vjollca Osmani. E, unë atë familje e njoh me temel. Babën e Fjollcës e njoh migjallare kretë. Janë shumë njerëz të edukum. Nuk janë rrenca, nuk janë vjedhsa, nuk janë pabes, nuk ka tradhtina të ta, janë shumë real, janë s'di qka me fol, kam te nesra me fol, për ta mirë e ma mirë. U Albin Kurti se kom thonë kur gjose, u një time me ta as që më takua, as kom bo bisedë me ta kur. Përmes Po, kamerës, a i mes telefona, televizionit, seneve këtyne, po gjithë e kom po që o real edhe o i drejtë.